Sergio Mattarella, presidenti italian prej vitit 2015, është i pari që pritet nga Bajram Bega që kur ai mori detyren. Bega e priti jo në presidencë, por në palatin e brigadave me një ceremoni shtetërore. Takimi pa medias gjatë një orë, në deklaratën që pasoi, u nënvizduan marrëdhëniet shumë të mira mes dy vendeve. Për antarësimin e Shqipërisë në NATO, Italia ka ruajtur një rol parësor dhe ka ofruar një ndihmë të jashtëzakonshme për cilën ne jemi shumë mirënjohës. Si vend antar në NATO, ne jemi të bashkuara si mike dhe aleate. Presidenti italian i u referua Shqipërisë si partner strategjik dhe siguroi që nuk do të mungojë mbështetja për vendin ton në rrugën e saj vijuese për integrimin me të drejta të plota. E ardhmja e Shqipërisë është në Europë dhe BE, pa Ballkanin është e pa plot. Ne i ndjekim me besim të plot hapat e tjerë që do të hidhen për arritjen e këtij objektivi kryesor. Kreju shtetit italian evidentoi dhe praninje si përmarjeve italiane në vend, duke nënvizuar se puna e komunitetit të përbashkët ekonomik i krijuar kohë më parë, do të sjellë një shtim të investimeve italiane. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.